Sikur se e keni parë edhe në Portokallit e kaluar, a, ne kemi pasur të ftuar Olsin e Big Brotherit, i cili na ka treguar diçka më tepër rreth lidhjeve të tij të dashurisë. Por sonte do të sjellim një tjetër situatë shumë interesante, e që në fakt është një surprizë për Polin. Ndjekim çiftin Poli Ina. Ullal. Ta qava balin? E ta dhe tafën. Pol, ma dhuro mua këtë lullë. Kjo është për ty? Që për surprize nuk e prisja këtë nga ty, Pol. A tu nuk e prisja nga unë. Unë kam ardhur këtu për të thënë që më kam marrë malli shumë. Po. E kam marrë vesh edhe mami. Mami im? Jo, mami im. Dhe me thënë mami janë. Po, mami janë. Unë zjoj me ty, unë flej me ty, të shikoj çdo natë në ëndër, sa ke gurritur mbrëm. Më mungojnë fjalët e tua. Edhe mua më mungojnë fjalët e tua, aty e ke mua tua. Ja, për këto fjalë kisha fjalën. Pol, edhe ti, edhe unë të kam munguar shumë ty, apo jo? Pol, të kam munguar se ta qaj balin. Po. Më kam marrë shumë adhe për ty. Në Big Brother do jesh vetëm ti, Ina. Ilda le thot qa doj. Me shme edhe Astritit nuk ka si gjë. A i thish më ka prekur bythën. Kam marrë shumë adhe. Pol, unë kam një surprizë për ty. Të të pi. Po. O, të pi. Pol. Ku Poli? Edhe unë kam një surprizë për ty. Vite. Ku Ina? O, Pol, të ka... Kupoli! Kupoli mi! Kupoli, këtu Poli! Pol, unë do të presë gjithë jetën ti me gjatë gjithë kohës, vetëm ty do të presë. Edhe unë do të presë dhe të në marë Big Brother. Pol, po pëse nuk del tani? Ta fitoj arbi, ha? Ta du ti... Arbi do të... Ska gjë, Pol, unë do të presë gjithë jetën ti me Pol. Bo. Pi. Kupoli! Pi. Ta qava balin. Pi. Të kam turp, motiv, mami, motiv.